Shumë komente kom marr për juve, adem luj Minecraft prap me Gofin. Kështu që sot këtu jam me Gofin prej AliExpressit. Përshëndetje Gofi. Jo, përshëndetje djem. Edhe këtu e kena Jusufin pej e bojit. Svënije, svënije, ma qët, ma qët. Ma qët. Ja, unë jam Jusufi. Okej, kështu që sëmbira e kena hop një server, na? Edhe do me thonë që 3 minuta jena që tu të usil kishëm janis videos. Kështu që sëmbira, hajde gjithë me shku me bo like. Sa like kam i bo? Bëni një 500 like. Hajde, 690 like. Edhe vjen epizodi i dytë i... Minecraft e do me thonë. 69 like a jam bëm. Jam. Mali, so. Kështu që shkoni bëm ani follow, ade mi knej. A pyr, pyr. So, du t'mi e bro, dësht, ajde man pun, u dashuru me mu. Që ma palpagallin. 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 Parpagallin. Kua parpagallin. Bombe që ke bë papagallin. A, edhe sëmbira, këshyr, kjo është Zoro, kjo është Goku, edhe une, Itachi. Une ju shos. Ty e Stevie, kjo e Stevie. Ja qoj modit mi screenshot edhe e qëtë në video që dënë. Nashta veni ku na pëlqen. Adin s'ka me pas bambu, nashta veni ku na pëlqen. O, këshu në delin nalt. Këshu në delin ku po s'pam. Që nalt? Që nalt? A bum de ka la kaka. A bum de la kaka. Unë jo majmur. Që adem, që? Bambu. Majmune, që Zoro u bë majmune. Për shepemen, po. Për shepemen. Fortnite, Fortnite. Fortnite. Ku jemër? I bëni Stone Tools. Ku jemër dresh? E jo, Stone Tools kom bë une. Ej, kom nevoj për buk, kom nevoj për buk. Oh, Stone, Stone, very much. I am hungry, I am very hungry, bro. Prit se poska krafting tivo. I am hungry, zër. I am hungry, zër. Më! Pse ma prishe krafting tivo dhe në në koj? Jam, ja. Jam, ja. Unë zdi. Ja, zdi. Zdo, kajli! Unë e kom e bo një shpi mërë në malë. Braziliane. Po, unë jam një i malit. Papagaj! Kështu që sëmbira misioni i parë për sot është me gjithë një boss se ku kena me ndërtu shpajen. O, hodele. Bile mirë diku. Pret? Nice, mui me bo beta shun, veç pak, a ona i lule? Na, ej, që mi ban gogja, nice koga. Pret, au, që tu një mena, ooo, këshyrë në që... E, Minecraft, Minecraft! Këshyrë në që... Bon be! Ooo, mui na me bo tash t'i ku që zi! Builda ku që zi mui na me bo tash. Veç pak... E, bëna një bet t'kyç. So kjo dru, është një pembre tjetër, kjo so dru. Ma fuck was speaking in Minecraft. Gjeta wood, gjeta wood, gjeta wood. Bëne manj qëta, që kjo është truj kush. Wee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 
Veç një sekund më do këtë jom hupune. Ajo që ku obivi. Ja, dëmë, që? Kujni? Me mbytëse më shta, hajde. Aaaa, me shka me mbytëse. Mbytë! Po. Ushoj, qazim! Qazim! Opa, parameno Itachi edhe Zoro të luftu me shka me Sakica. Kosh? Itachi edhe Zoro, hec knej. A, biv që tu duemi me bo pa qare që tu bazën. A, po bukur. Unë është aty nalte, kom të rezervum. Ja, ja, se kje. Ku që aty nalte, që ajo nalte? Ti aje bë dola. A, te bëmbuja. Qëtash për të lojnë aty, po bëgje. Që, ka lindëllon djeli. Këshybe shka jam të bo. Këshybe shka jam të bo, vla. Ku jeni, vla? Gjetu bo, bre. Fleni, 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 fleni. U bo, anë është me... Flej, flej, se ma në fund po muj me flejt, bro. Kruu, tonë që kjo procedur me flejt. A, ma kom nevoj për ndim, bruda. Kom nevoj për ndim. Myte, bre. O, myte, bre. O, zdi. O, mu shduk edhe bedi. A, pesheti ku bedin? Po, shtë ki, bre. O, shqyr. O, kukuzot. O, gjyzamne jam. A, ki me ongër na i gjërna me ongër? O, kuku. Ka, ka, kuka. Piperin, bas, Adam. Mo, be. Pe vrajone, mu sa pro. Shka me ongër, bedoj. Crafting table, qëto. E bëj një shpuret. Shëni, kena me bo një shpi maramense tash. Aaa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 a
Me bo... Me, suku me tri dhoma, dhe se cili me bo dhomën e vetë. Me këqy kush po bën, s'ka po bën.
Ne pështien. Ja, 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 njera bashk për i bëjmë sënë. Në fjetjes bashk, apë dhe në... Një dhobë të fjetjes, apë kërë... Pjetrat. Pa, pa, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pa, pa, MO! Ja prisë line-upin. MO, bre! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, mira. Shkaj në shkaj. Që mal? Jo, a keni dërta? A keni dërta? Që që keni dërta, ama... Ku po do kem na shpetë? Po kejt, po kejt, star qashtu janë të eba. Pse na gjithë me bo builda matë mirë, me dërt kena me bo shpijen për start. Mo mos s'kam përgjo me unge. Shqe qka t'u bo ave jajnë. Qyrë, po ekstrem bukur be ka me dojnë? Shumë bukur ka me dojnë. Oooo, ja ja ja, unë install la Minecraft-en. E ek një lejera o kry. Apo që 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 kry, unë të bojnë. Qesim slepa qështu, asë mbi ruf jo, qështu i qesim. Që skem. Ka. Shumë bukur o ka do këtë veç. Mal, adin qa bën ti shko merë send. Shko merë send. Besom. Po po. Në epizod pare. Po po, keni me po. Se far mere kom. Në kanem, ademi me që të shpia. Keni me po se far mene kom. Me senet fukarave far shpije lux kena me bo. Miro që shtu vlovi jam. Ska nevoj si indu, a? E ja, besa, miro qështu. Qa edhe do shkallpi bëjën që të nalpi me hy. Do spot si bëjë qështu, apo den? Ka dalje. Do spot si bëjë qështu random. Adem. A. Se kjo, shpi për shalu e për. Jo, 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 pa, din për shka i kom lënë mërë ato për dritare, bëdol. Adem. Shpi luksi jom të bëjën qëtu. Qëtu dritare ta? Po. Adem. Jo, pre me send, gjuma sendin. Se s'pi marrë? Po dritare okej, po më pëthëm random ato, apo këpëtan? Jo, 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 random, le që ashtu qysho. Besëm se bukur ka me dalë, këshyrë se e kom një ide. Dy send veç! Shpar avancimi. Mala e të lujt ajgore. Mala e të lujt ajgore, pa shalojnë kalzëm. I këthon me send, si këthon, a mi marrë dhe jetë, si këtë zaktu. Jo, ja kom caktu, te ti kom thonë. Mobe mës qitë mangrove, mobe. A me shtin furnic, furnic. Qiti. Që kjo funksionon edhe si fuel, a? Po. Kajt fuel, ue, fuel. Shko u bomba? What? What? Hello Brian left the game. Shko u bomba? Shko u bomba? Ej, to secure. Ej, po mdoket edhe në qka po bëshin këta të sajtit. A. Për shtesh një vetë akjeran se vërë për me qëti me ble pak o ma të shtrajta. Isho alla jo. No way, bro. No way me epizod part qështu. Ate flem qëtu? Ate flem bashk, dhe të bëhë të saba. Po hajde më rëhini mërëna? U, futja gjumë, u Adam. Jo të mërë gjumë, jo njetë rëvale. Pse mërë me të mërë gjumë i ora 7 e mëngjesit? A shkojmë scavenger hunt, djemë. Që unë e në mes, po flejnë mes. Tu ja shpikë, koja në orë. Vi, ate flem. Po bukur, ej. Një me bukur ka dojnë. Pshërë si a linësën, ave, pa. Kjo e ka qitë bivi. A më këshur kër del jashtë, këshur, mirë më në gjesi, wow, far pamje. Wow, wow. Që? Preqë se su kry halo bur, halo se ane kena me shtua, apo më këpëton. Bukur veç për del. Bohëni pak real, aden. Jo, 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 me qështu. Jo, jo, prit, prit, jasht, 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 jasht. Të pjesa jasht me. O, të pjesa jasht me. O, të pjesa jasht me, këshir. O, digom, miro ka del, që, prek e FPS dhe këshir sa ne që ka do. Digom. Jo, jo, këshir, të pjesa e jasht me, qështu. Veq një blok ma jasht. Ani adin qa bën e ti qëto. Veq ambuk, ambuk. Që, na, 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 që. Shkom, shkom, jom të cof. Oh my god, po qartë ka dal baza jënë e dashur. Diflini, kushe Diflini? Mare mëre? Që njone që të tema. Oh kuku, oh kuku, ma mirë me lu Minecraft me nuba se. Une po rinjë me të ti. Ej, kena nevoj. Kena nevoj për buk. Ej, Adam, Sondi, dej stashe kom po asë mute mikrofonin. Kuku. Pa më dojë që ka që kukët jëm. Well done. Well done. Medium rare. O, sa zombi i kërë malë zëjza. Legendary. Puka ekstrem probleme vlo, sa në s'pos ka mërë të tu. Unë e kom jel do bari, po s'po rritët bari. E kryta shpina dem.
Shumë bukur, që e ke kry, po... Jëmë një farë autistik si artistike. E ke kry shpinë, po bukë këna me të sotë. Iii, Boston kam gjithë. Qa? Boston, Shalqin. Tu i be bile mirë, bile sa ta, na sens kem, tu të sotë. Një zamër e kom, një zamër e kom. Në zamër e për mas bif. E di? Pretë se më vynë një shetina. Ma api. Protect me game, bye. Ramazan, Ramazan Pro Max. Ramazan, Ramazan. Na tu në gjinu e la Minecraft. Tu në gjinu e la Minecraft. Na hajko gjo Minecraft, ata në Afrikë në gjinu e zotit. Të bera edhe që jeni të mbesu tash, pejtashtit besoj që tash jeni të mbesu që një me jenë ato në qizu që të videon 6 më gjesit vla. Si zombi, si zombi jenë aqu në fakt, nuk jenë aqu, për s'ke na flejt heq. Jo, më në qunë. O, kju ka qunë. O, në qunë. Biv, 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 biv. A, bën, falbjef. Rëthekoj e një ven, ose një grob, bën e ti shtim do pula, vla, s'ko bile pula, bëjmë sa. Ajde, bona një birë, rëtës. Asha, gjyshë, për ti bi pulat. Puli, paja pataki. Paja pataki. Paja pataki, bivit. Po, një, jo paja patak, po. Pula patak. Ajde, shkojmë, puli, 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 paja patakujmë. Ajde, qa është. Ku se ka bo as njajt me fensa. Kshur, këtu e ka bo 3 bloka, këtu 2, qyshu ka tek. Aja pas na huq për pak, mo! Për pak, a se ki vrejt kërë kapa. A një dek, je le le, mire ki bo, mire ki bo që. Ki IQ, që që. Tu e lojmë ta shell, a do këtë ma bukër, këtu për pula, ku që fara IQ e kja dhe. Po, a për tre, fix, këm dosht me bo që shtu, a për din. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Skodera! Ajde, shtu, skoder, hyp. A, në grof këna mishtinja? A, qka e da të bomër, vlo? Ajde. Ajde, bëmë stanin. Puli, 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 puli. O, bjerë kom bo. Kuj, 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 aaa. Hen, hen. Nga shtim bjerë, që si, jo, bjerë, që që. Po se të mjek, ma? Po se i ki shtatë zanu. A, jo, që që. Se jenë kom pak konfuz, që kanë bëf mi. Po nuk hin, o, hinë. A, më dalje të ashtu, që të dogre, që. Jene dhe ti me ta. O, ti! Dil, po dil mër vet mund është me dorën. Ama dorën. Ama dorën. Pa, pa, dorën. Pa, se qka u bo u dek tipin jetër ala, qka u bo. Qkaj të këqyra mu ka rritë bari mu. Nësë keni iririron, iririron. Iririron, unë i kom 20 iririron. Iririron, për në me iririron aki. Po. Që, o, e në qishin. Edhe unë i kom 2, ti fërnë qëtu. 10 pilo këtu. Ushtini mërë e krejt, a, 2 furnasa. Mu veç më vynë me bo një kse kofë. Ska i be furnasi tjetër, a që ku? Unë e mora, ju e mërë të ben. Habibi. Qesta ma doj s'kena bo, ka bën qesta, ku shko asi vut? Ku je? Ku je ma? Ku je bef, bef. Dil jasht, dil jasht. Tu dhe me jasht. Meri qëto, meri qëto, qëto. Qush pa më rogve sari. Qka mbyn ato mishti Coco Beans, bëta. Ka shti zombi qita djem. Jo, a Coco Beans këm dhona, o qëto deshta me tila, na, na. Melon Seeds. Po, Melon Seeds. Na se s'kem buk tjetër, ku je? Na. Yej. Wow, zombira. Wow. Wow, qarësht kjo shqip. Dario, o Dario. Po qarësht kjo. Dario, po që kjo, Daniel. Ja nështë di ku rritën maksimum këto kropsat. Qajnë, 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 qajnë. Pula lo, bing qeleng, pula. One kom ujtje, ma do një ujtje. Kropsat e janë rritë. Jo, jo mërë që janë rritë. Që janë, e prisha njës më blakur gjohë. Janë rritë, janë rritë. Ashtë janë rritë. Që ato të bardat. Jo, jo që... A po që, a po. Qëto? Që ato? Preshe, preshe? Do po jo, do po do jo, do po jo. Preshe? Aha, preshe? O, kem nevoj për... Mdo këtë... Mi shko najs me rritë pak ma shumë fermën të ndoshëm. E bona një buk. Që uj, ej, që uj, pëse se ki bo mali qëto fermën? Pjesë po të kuptoj. Se vla qëko qëto ma ka kopë ma spari. Ajde, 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 6 minuta duemi me bo kontent. A din qa, a pebojna shpejtë shpejtë edhe një fermë. Bane një ka një hovë edhe... Po do një orë ti. Po dhe fix një orë letë botë. Një orë dënë me lona. Po. Komplet do me lona dhe ma. Komplet do me lona. Kjo dhe ma zi se mali, kaja në nënën. Ajë të rronë t'u i besë, është e kom e kënë e sanë. Prejt përshkoj ma se krejt i dhe në tashtë të ninja. Na, bëjmë rav kontent, apo adem rav, pa ku njoni se... Su ku ke të mërë krufeja? Se mërë ju i hini rav qëto? A, Endermena 2! A, jo njo, veç, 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 veç,
që shme vrau këto. A doni për dekni? Ka po, ka po. Qi? Hajde, hajde, hajde. Qa në meni për para, për vishtu ma? Po da, hajde. Koko melon! Koko melon! A hi melon në meni, bishtu se mura zemër. Vë s'kom jetu në, s'kom buk. Ec, dhe fejt. Qa se e kryta? E kryta? O jetë, o jetë. O shtrati jam o i kuq. Qu? Qu? Ja, tung. E të shlej. Tung. Ama jo, venin lemanin mes mu. Po, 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 Ademi ka qef mi dis. Me kop në gjithë. Me kop në gjithë. Sa fort uj, quna, shikoni. E, a... Hajde në qëto me po token. Ndjeko mal, hajde. Token? Që kësho e qëto. Po, dhe, po, thom, kush, po, zvizlon, pit gjithë. Token? Kësho në gjem me nivo, një pull. A ke një sit, kush ka sida. Ka sida ty. Unet, mi ati kom... Qo me më sofjerat minja, qo bjepja u pulla vdo se... Aaa, për pulla, jo për... A një prit tash bëj, se kom bën mil. Sa vjeti po të më falj? 12. Kuuu, josh. Ta me pas 12. Po i ri, ej. Ta me bëmi qivzu pulla ta, erda. Ej, qivzoa me mu. Kshish! O, dull një mut i vogël, pshel e dedh! O, dera e pshel të, oj, pshel të dira! Qka jem të bo qëto, qka jem të bo të pritë, s'po ju këptaj? Murit buka! Murit buka! Këtë jena në kris buka s'o vaj! Oj, që jenë dërmeni, ka gras në dorej! A ori qka jo, apo, në hori? I, që të... O, ik me biv! Që shme marë qëtë? A, pe qëtë, jep, bima ujtin, bima ujtin! Qka jet... Na, na, që unë të t'i jap, na! Ujtin! Na, na, mal, na, na, që dy të sopa! Bima o biva, dhe të qëto? Po, komunist njeri! Do të në mirë! Edhe një se nuk arrit, edhe një se nuk arrit. Ska me në banil, ma s'kam! Në ani ka doni, s'kam me hal. O, skeletoni, o, skeletoni. Me sonemi, se po më vyn viti. Po mua t'u mbo target. Vitrat, o, vitrat e tezës ti. Ej! Uj, kesh të dhe. Ikse po trogi ty. S'mka jep, a te mora? O ma, s'po mi me fol. Ja, syt e Spider-Manit. Delko, del... O, po dek, shë mëre! O, dek, atë jep syni. Une i prezdrejnit për i qitu. U për i qitu. Mëre, djala, zebra, zit për doken ty që policës. Jem kom gjithë Infinity Food Source, a? Qka? Pershqy. I, po, amo, qysh mi vra, s'ke masish në... A, po, mund është me dorë mi vra. Mund është, amo, dejtët e vra, qysh mu minera, s'moj. E, a keni bët në sen, qysh zemra e kom. Mal, qajo është kejt esenca, shka hena t'u lëtë për momentin. Për buk. Po, du, buk. Kjasni. Shuj se i kom 10 peshqe. Bime një dybe. Hihi. Gjene, e mërho gjanë shpetot a e ki. A e ki foto në teme në zëtë që... Që për ndryshe... Ska buk për ty sot! A mund është mal t'i mes mbi ojtë qështo? Shpejtë si jone. Elimination... O, që Salmon, Solomon. Që mal, ashtu jem kush në tonë ma shpejtë? Për Delfini, o, o, që kësaj ka? Që, a mund është t'i mengua qështo nëj, që? Muak speedy. A, që, opat. Për dina me gjeta petu. Qër mal? Look. Ku kebe ui... Ndo këtë të neke... I, kështo Vish në tonë ofertina ata, po mund të kopë target stash. A, po, Delvini tje pasishre. Një hartë, bona, dy hartës. Jo, një gjysh. Po i bjek mëra të naru... O, pa fërfishim ka il muaj. Au, au, gjyna. Pom ha kastraveqë. Hej, hej, kujdes me fjallorin. O, bona një buk. E, kum bo një buk. POV ata në 1942. Mal, po të dimaj qëta me marë, okej. Very good, very nice. Ku pa shta allahen. Very good, very nice. Ej, a u kry për sot, ma? Biv. Që ta është paraftyrës ta. Njau, njau, njau. Njau, njau, njau. Njau, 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 njau. Njau, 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 kulleti e shehara. A jema hemi, e? Ja nisam me knu i lahi, e unë. Shejtani, rajim, i t'ku bidhullu për gjithë lajë, ramin. Ej, ma. Unë jaku kop dore në ademit, dore për dore. Okej, kështu që sëm bira, qëka qëke për epizodin e por... Okej, kështu që sëm bira, qëka qëke për epizodin e por me Minecraft Survival me ekipën ton të dashur. Renisha i Toti, Uchiha, kjo ishte Goku edhe kjo tjetëri Zoro. A fjokshi. Kështu që sëm bira, mësërën me bë like, share, subscribe, follow, Instagram, atëmi këtë i duha shumë sëm bira dhe bye bye.